Do flasim për njeriun më të pushtetshëm në kupolën komuniste shqiptare, dhe konkretisht për Haxhi Krojin, i cili pas Nexhmi Hoxhës ka qenë njeriu më i besuar i Enverit, i zgjedhur prej tij në detyrën e sekretarit personal, qysh kur erdhi në krye të regjimit, ka shërbyer 40 vite pa shkëputje në zyrat më të rëndësishme të shtetit shqiptar. Të njohur që në vitet e luftës, Hoxha e Kroji, përveç raporteve zyrtare, kanë patur një miqësi të palëkundur deri në fund, ndryshe nga raportet me bashkëpunëtorët e tjerë. Pjesa më e madhe e cilëve janë asgjësuar rrugës si buk shkal e tradhtar, pavarësisht faktit që Kroji nuk kishte ndonjë funksion në hierarkinë partiake, veçati të antarit të thjeshtë të partisë. Ai, fal bekimit Hoxhës, ka poseduar një pushtet absolut dhe mjaftëherë përcaktues për çështje të rëndësishme dhe fate njerëzish. Pa përjashtuar këtu ministra, shtetar të lartë dhe antar të biros politike, ishte ky rol i atribuar nga njëshi që e kishte bërë atë për bindshin dhe trurin e aparatit komtet qendror për 4 dekada me radhë. Epohojnë këtë bashkohësit, ish zyrtarët, partijak, që i lidhte puna me kabinetin e Hoxhës, ata që kanë shërbyer ato vite në forumet e larta të partisë, ish qeveritarët, ministra, diplomatët, ambasadorët. Statusi i veçantë i Krojit, i realizuar larg syrit opinionit, ka qenë një nga misteret e panjohura të kabinetit të Enverit, edhe mënyrës si operonte ai në krye të partisë dhe të jetës vendit. Është autori afrimimaj me publikimet e tij te gazeta Panorama, që zbulon për herë të parë ditarin e njeriu diskret, ku ndriçohet përditshmëria në zyrat më të rëndësishme të shtetit komunist. Nga merrni në udhë historie dranga nga më të çuditshmet, ngjarje tragjedi nga më të tmerrshmet. Haxhi Kroji, me skrupulozitet shëmbullor, ka hedhur aty gjithçka, ka parë dëgjuar për 40 vite në zyrën e diktatorit. Në mira faqe ka memorizuar komunikimin e përqasshëm me kreun e regjimit dhe të pathënat e konsumuara në majën e kupolës partisë dhe të shtetit shqiptar. I besuar si rrallë kush i Hoxhës, ka pasqyruar në to me përpikmëri për jetimet, konsideratat, vrejtjet dhe prognozë në zhvillimeve të pritshme në vend, por jo vetëm. Është një rrjedhë kjo që deri në fundin e viteve 60 vjen në formën e shnimeve, impresioneve dhe kujtimeve të pasistemuara kronologjikisht. Duke filluar nga viti 1970 e deri në prill të vitit 1985, dietari i Krojit nuk ka asnjë ditë shkëputje, madje shumë nga ngjarjet përshkruhen aty me orë minuta. Një herë azi me kronikën e rëndom të punës në zyrë dhe takimet periodike me Hoxhën dhe partijak tjerë. Një ritual i përditshëm ky. Në ditar janë koleksionuar një seri ndodhish të panjohura nga publiku, por edhe pjesa dërmuese e leadershipit politik. Ka ndërto që veç ti dhe Hoxhës nuk i ka ditur tjetër kush, ma diasme me të shehu e Hysni Kapo, të njohur ndryshe si dy njerëzit më tafër të kreu të regjimit. Pjesa më interesante e shnimeve të Krojit, pa dyshim janë ato që u referohen bizetave konfidenciale me njëshin e partisë, për çështjet moralit dhe sjelljeve degeneruese, si që i quan ai, të partijakëve të lartë, i shantarëve të komitet qendror, pa përjashtuar këtu biroistët dhe fëmijët e tyre. Sekretari personal i Hoxhës sjell kështu një profil të dimensionit roz të jetës në blok, ku vendin kryesor e zënë të pathënat për dashuriçkat e krushtit e prishura në oazin e sultanatit komunist. Ja disa fragmente nga ditari. 4 nëntor 1970. Disa konstatime mbi punë e oficerëve të Ministrisë së Brendshme, që shërbejnë në aparatin e Komitet Qendror. Sa largohet shoku Enver, shoh që ma mbyllin derën e zyrës ti, pa më pyetur mua. Kjo do të thotë se po të dua të hyj në zyrën e shokut Enver, duhet t'i marr leje oficerit shërbimi. Ky është gabim nga ana e tyre. Thirra ka dreshbiun dhe i thash se askush nuk ka drejt të mbyll zyrën e shokut Enver. Sipas praktikës deritanishme, delse oficerët e sigurimit janë mbi partinë. 22 mars 1971, më porositi shoku Enver t'i bëj një letër ambasadorit Gjorgj Robo në Pekin për t'i kërkuar disa pila për një aparat dëgjimi që pati sjell shoku Kadri kur ishte vjet në Kin. Pse dy pilat e sjella s'ka duan? Letrën më tha t'ja jap Bato Karafilit që niset nesër në Kin. 13 prill 1971, Vahit Lame, edhe ky sekretar, i dërzoj shoku të Enver materialin që i kishte ngarkuar mbi vrasjet në vendin ton. Problem ky që do të shqyrtohet në mbledhjen e biros politike, më 16 prill.
Shoku i Enver u kënaq shumë dhe falënderoi Vahidin për punën e mirë. Ai ka qenë 12 vjet me radhë jurist në rrethe e në gjykatë në lartë dhe ka një eksperiencë mjaft të mirë. Edhe tani vazhdon t'ia pleksionin në fakultetin juridik mbi drejtat penale. 16 tetor 1971. Shoku i Enver priti vetëm antar të biros politike për 63 vjetorin e lindjes. Të tjerë nuk priti, duke pasur parasysh se ka grip në Tiranë, tha shoqja me xhmije. 18 tetor 1971. Shoku Hysni erdhi dhe mpyeti për masat që duhet marrin në një situatë jashtëzakonshme. Ai pyeti kush do më njoftoi, kush ishte personeli i tij në një situatë tillë. Si do merren sendet personale të shokut Enver, cigaret, filtrat, letrat, boja, apo me këto do të merret me Meçehu, tha shoku Hysni. Fakti që haqikroj sekretari personali Enver Hoxhës në bandë të ditarë, është zhbuluar vetëm pas vdekjes së këtij fundit, në prill të vitit 1985. Në një nga takimet e pasmortit diktatorit, kur pasardhësit i Ramis Alia preokupohej për përjetësimin e figurës së Hoxhës, Kroi ka njohur të pranishmit me thesarin e vetë, me 20 bloqe të shënimeve nga takimet me kreun e regjimit. Ka mjaftuar kaq dhe Alia gati egzaltuar, i është hedhur në qafë njeriu diskret të Hoxhës dhe aty për aty ka urdhruar botimin e tij, duke u besuar shkruesve të përzgjedhur të komitetit qendror, me cilët pararësi kishte nxjerrë në dritë një kolan me qindra vepra. Mirë po, përkundër pritshmërive të larta, libri i Krojit nuk u botua kurrë, duke lënë mbrapa dilema e opinione nga më të ndryshmet. Flitej se botimet e ditarit të Krojit ishin pezulluar nga Nexhmi Hoxha, por askush përmendte arsyet e vendimit papritur. Një nga redaktorët e besuar për të përgatitur librin e Krojit pohon se urdhri për botimin e tij është komunikuar nga Ramis Alia në një nga takimet e sekretarëve të Komitetit Qendror në maj të vitit 1985. Në bashkëbisedim me Alin, kujton ai, ka qenë një grup i zgjedhur krijuesish e politikanësh, të cilët ishin thirrur aty për të njohur me vendimin e byros politike për botimin e sërish kujtimeve për Enver Hoxhën. Por si era Ramis Alis, veç libri të tij dhe të Nexhmies me kujtime për Enverin, ai Haxhi Kroi dhe Ismail Kadares merrnin prioritet të dorës parë. Ky ishte një vendim që aty për aty kishte gjetur edhe miratimin e gruas së Hoxhës. Komisioni posaçëm i ngritur për këtë qëllim realizoi në një kohë rekord botimin e sërish së librave me kujtime për Enverin. Çuditërisht, libri Haxhi Krojit që pritej me interes të jashtëzakonshëm nuk doli në dritë, jo vetëm në valin e asaj fushate shpallur nga kupola e partisë, por as më vonë. Libri Haxhi Krojit u ndalua me urdhrin e Nexhmi Hoxhës, po hon redaktori që u angazhua disa herë me përgatitjen e tij. Duke ju kthyer rrethanave si është njohur me vendimin e papritur, ai shpjegon kronikën e ngjarjes. Me njëherë pas porosisë Alis, kujton redaktori, kontaktova Haxhi Krojin dhe mora prej tij ditarin me 40 bloqe të dorëshkrimeve. Po atë ditë sipas tij një kopje tyre e ka marrë Nexhmi Hoxha, e cila pas dy javësh e ka thirrur në zyrë dhe e ka njoftuar se libri i Krojit nuk do të botohej. I befasuar nga reagimi i saj, shton kalemgjiu i besuar i Komitetit Qendror e pyeta për arsyet e pezullimit. Nexhmia e vrejtur në fytyrë pasi më pyeti nëse e kisha lexuar materialin deri në fund, shpërtheu me ton të vrazhë. Nëse ka rrjedhur Haxhiu, slejtit partia. Ai në çdo faqe nxjerr Enverin të smur, madje gjysmë të vdekur. S'ka qen ky Enveri ynë. Shqiptarëve su duhet një Enver i tillë. Faleminderit.